mbase pjesa më e bukur e gjitha ishte loko. Ka një dritë jeshile që pse jo ju të takoni me njëri tjetrin? Tamam, tamam, nuk e di statusin e lokos për momentin, qoftë është beqar, pse jo takohemi? Jo, pritani atë se do ta dish, çfarë ka thënë loko në programin tim për Sindin? Po, do ta kesh shef Sindin? Po. Okej. Po, mund ta them. Pse jo? Ç'të themi ne? Të bëjmë gati këpucë të kuqe apo jo? Do të pyes lokën, do t'ju kthej patjetër një përgjigje. Nuk keni takuar fare, nuk jeni përshëndetur, nuk keni salutuar. Kohët e fundit ai ka qenë shumë i zënë me angazhimet e tij, me bizneset e tij, ndërsa unë kam qenë zënë nga ana tjetër me angazhimet e mia, shkolla, provimet e fundit që kam për të dhënë për këtë vit dhe le të themi që nuk është se kemi pasur kohën që të dy që caktojmë një moment që takojmë. Unë jam sebeb në këtë mes. O, do jetë diçka mes nesh, mendoj se do vim që të dy këtu. Pa e mëndë, se mos më thua duanja 5500 lira të vi në studio, por jo, nuk do të bëj.